Jemi rikthyer tani për të dhënë një material të parë që kemi për sot në plan. Është organizuar një tribun nga Instituti për Trashëgimi Shpirtërore e Kulturore të Shqiptarve në Maqedoni, kushtuar doajenit të gazetarisë të ndjerit zoti Hiçani Mehmeti. Kjo tribun u realizua me rastin e 70 vjetorit të lindjes së tij, i cili me kontributin e vet në fushën e gazetarisë e publicistikës është i patejkalueshëm. Do ta ndjekim tani këtë tribun të organizuar për zoti Hiçani Mehmetin, një gazetar i jashtëzakonshëm nga Kërçova, pra që përket kjo tribun me 70 vjetorin e lindjes së tij. Ndjekim në vazhdim. Oh, happy day. Përshëndes bashkëveprimtarët, kolegët të cilët kanë punuar me zotrin Hiçani Mehmeti. Kur kemi manifestime, shkojnë dhe kalojnë, por kur kemi të bëjmë me gazetar, me publicist, janë të veçanta manifestimet. Por shkak se gjithë rilindasit tanë, të cilët ngritën rilindjen kombëtare dhe pastaj kishin një vazhdimësi të duhur, ishin publicistët dhe gazetarët. Sepse ata më së miri e din se ku lëngon kombi dhe ka duhet të orientuar kombi. E i tillë ishte edhe vazhdimësia e Hiçani Mehmetit. Unë kam dhier disa fjalë për t'i thënë me këtë rast. Ne sot, si institucion shkencor, jemi të nderuar që përshënojmë 70 vjetorin e lindjes se një prej korfejve të gazetarisë shqiptare. Është ky Hiçani Mehmeti, emri dhe vepra e të cilit janë të bashkëputura nga zhvillimi ynë i gjithëmbashëm, ku kontributi i tij në fushën e gazetarisë e publicistikës është i patejkalueshëm. Me emrin e Hiçani Mehmetit lidhet një shkollë e tërë gazetarie në Kosovë dhe gjetju dhe kjo mjafton për të nderuar figurën e tij dhe për ta radhitur atë në vazhdin e veprimtarve dhe intelektualve të shquar të kombit ton. I dhan shtytje për më shumë dije, për më shumë progres dhe më shumë dignitet. Nëse ndjekim diagramin e formimit dhe zhvillimit të gazetarisë dhe publicistikës, Hiçani Mehmetit do të vërejmë se ai ndoqi një trajektore mjaft dinamike me shumë sfida e të papritura që sjelli profesioni dhe vetë jeta e tij. Nga ajo çka kemi arritur të mësojmë telegrafikisht nga veprimtaria e tij, mund të konkludojmë se një komb që ka në gjion e vet pena të shquara si Hiçani Mehmeti e kanë më lehtë të gjenë rrugët e prosperitetit dhe zhvillimit të gjithëmbashëm shoqëror. Atëherë, kur ishte vështirë të përhapej e vërteta për Kosovën dhe luftën e saj të drejtë për liri e pavarësi, ishte zëri i Hiçani Mehmetit që jehonte në etër dhe dërgonte në skajet më të larta të globit mesazhin se liria është afër. Ishte ky zë i kurajos dhe i qëndresës edhe për luftrat tana në frontet e betejave, për të cilët për pas municionit dhe ushqimit, jetike ishte edhe fjala që përhapej në media. Ishte kjo fjala që buronte nga pena e guximshme që sot me krenari ja festojmë 70 vjetorin e lindjes. Qofti paharuar emri Hiçani Mehmetit dhe ditëlindjet e tij, le të na shërpejnë si lindje e ideve të reja për më shumë hapësira, mendime e veprime kreative. Të nderuar të pranishëm, koleg, shok, miq, familjar, të afërt, e dashur besian, ne sot po kujtohem ditën të Akademisë Përkujtimore që i bën Buxhës sonë, sepse vërtet, ashtu si që e tha, drejtor Skënderi, ka qenë, është, do të ngelit edhe në vazhdimësi një shkollë e gazetarisë shqiptare, jo vetëm në Kosovë, po gjetiu, si që e tha, drejtor Skënderi. I tillë ka qenë vërtet Buxha,
Ai na ka rritur edhe duke mos e takuar nga afër shumë, na ka rritur përmes pendës së tij, përmes mendimeve të tij. Qenim Mehmeti padyshim është dhe ngelet njëri nga gazetarët më përmbajtësor të historisë shqiptare në lëmin mediatike. Për faktin se mendimi i tij ishte i thellë dhe në analizë dhe në aspektin filologjik. Kishte një qëndrueshmëri të një adetari të moderuar, pa dyshim kishte edhe një botëkuptim perëndimor në përcaktimet e politikave. Ishte i gatshëm në çdo moment të shërbej shoqërisë. Pra ishte një zë i artikuluar, i cili shprehte guxim, motiv, i cili kishte në vete sakrificën e tij në misionin e shenjtë të gazetarisë. Pra ishte një zë i rrall, i cili për mua ngelet një zë titanik i gazetarisë, jo vetëm shqiptare. E thash që kishte qasje të botëkuptimit perëndimor, kishte një mendim të thellë filologjik, ishte në analiza shumë i saktë dhe ishte një qani i cili kishte dëshirë t'u takojë që të gjithëve me mendimet e tij. Andaj në bindjen time shpeshherë them se forca e njerëzimit që ndron tek familja, bërthama, qeliza bazë e shoqërisë dhe në qiell. Dhe ai ka lënë pas një trashëgimi të jashtëzakonshme jo vetëm botës shpirtërore dhe intelektuale, por edhe të familjes që ka ndërtuar dhe që ne pam edhe pak në dokumentar, pa modesti e them, një familje me shumë vlera, trashëgimtarët e tij Besiana bashkë me vllahun. Dhe them se qëndron forca tjetër në qiell, për faktin se ne gjithmonë edhe kur si kemi njerëzit në këtë jetë, sa herë që flasim, sa herë që veprojmë, sa herë që marrim një vendim, gjithmonë në pranin ton i kemi njerëzit të cilët i kemi vlerësuar, mendimi të cilëve ka patur peshë në jetën tonë. I këtill është janë ju. Jo vetëm lëmin e gazetarisë, sa herë që ne përpiqemi të artikulojmë një mendim, të themi diçka rreth problematikave me të cilat ballafaqohemi, por janë ju na kujtohet shpeshherë edhe në ndjenjë të ndryshme dhe prandaj forca në tek ne qëndron edhe nga qielli, ai na ndëgjon dhe do të jetë gjithnjë pranishëm brenda botës sonë shpirtërore. I pavdekshëm qoftë kujtimi për ta. Në kontekst të kësaj, shkrimtari ynë i dashur, bashkëvendasi ynë, shok dhe mik i viteve të fundit i Qaniut, akademiku Jordan Plevnesh, gjithashtu ka thurur disa vargje shumë, domethënëse që kanë në brendësi një mesazh të qartë, të ndërtuar në një lloj monologu, të cilin do t'ju lutem bashkërisht ta ndëgjojmë, për faktin se janë fjalë me peshë, fjalë të vërteta dhe që përcjellin mesazh paqe. Është titulluar këngë vllazërore për Ballkanin, zemrën e Europës. Vllajt tim shpirtëror Qani Mehmetit, thot diplomati Jordan Plevnesh. Këngët vllazërore shkruhen rrallë në Ballkan përgjatë disa mirave viteve, para kohës së re, veç mas pas kohës së re, si kur gjetë të ishte fundi i mijëvjeçarit të parë, dhe Ballkani vlon nga luftrat vllavrase. Në fundin e mijëvjeçarit të dytë, luftrat vllavrase me lopat duhet t'i pastrosh në prak të mijëvjeçarit të tretë, kur në hapësirat e Jugosllavisë së dikurshme, nga 10-vjeçari i fundit i shekullit 20, mbin mira varre, pra them, që në fillim të mijëvjeçarit të tretë, kur akoma ishin të freskëta varret maqedonase shqiptare nga konflikti i imponuar i vitit 2001. Në atelien e Omer Kaleshit në Paris u njohëm me Qani Mehmetin. Omer Kaleshi quajtur ndryshe si gjithë Ballkanit brenda një njeriu i njohur në botën e pikturës vetëm si pikturues kokash, na njoftoi personalisht. E shëtitëm me këmbë gati gjithë Ballkanin dhe kërkuam një kryefjalë miqësinë për të gjithë popujt e Ballkanit. Që thuaj edhe në Beograd edhe në Prishtinë, edhe në Shkup edhe në Tiranë, edhe në Sarajevo edhe në Podgoricë, edhe në Athinë dhe në Sofje, me të njëjtin pasion shpirtëror dhe gjetëm në librin Përdorimi i Botës nga Nicolas Bouvier, një tjetër si vëlla i imi shpirtëror.
që vdiq në fund të shekullit 20 në Gjenevë. Kurse kryefjala ishte shkruar pikërisht në Sarajevë, në qytetin e dashurisë mitike të Ballkanit, i kthyer në qytet me krofile, ushtimi dhe dëbimi e kryefjala thotë, Ballkani është zemra e Europës. Me këtë kryefjalë, me Tjanim Efmetin, ndërtuam iluzionin post-mortem ose post-modern se Ballkani mund të shëndrohet në arenë qytetërimi. Ngjashëm, si himni i Europës, ai vargu i Shilerit nga Od Gëzimi. Pra, miqsinë tonë, ne kishim flakur gjithmonë edhe problemet të cilat i trajtonim ishin të aspektit gjysor, geopolitik dhe veçanërisht edhe ato financiar. Sepse ne besonim se vetëm dashuria shpirtërore është e vlefshme kundrejt spekulimeve politike, korrupsionit dhe kriminalitetit. Dhe në vargjet e poetit turk, Özdemir İnce, të poezisë një zok, jetëm himnin e dritës së re ballkanike në histori, përkundër territ që na kërcënoi gjithnjë. Një zok që fluturonte ndërmjet Kushadasit e Sudamit, ndërmjet Selanikut, Radopeve, Egjeut, Vardarit, Adriatikut, Durrësit, Prizrenit, Cetinës e Sarajevës. Turk ishte, grek ishte, sërb, shqiptar, bulgar, malazez, apo maqedonas, bosnjak. Ose ishte prej një vendi tjetër. Nuk ishte asnjë shenjë në vete. Për të e pyeta detin, ku është zok që zhytet, më tha. Që dantela përjetësisht më qëndis në gjoks. Qiellin e pyeta, është kasneci im, më tha. Me ngjyrë vjollcet, kuqe, terrë dhe të kaltër, peshqit dhe zogjt për t'i pyetur. Dhe anijet e peshkatarve me flam ujë e ngjyra storisur. Të gjithë më than nga diçka, por përgjigje nuk më than. Një zok që fluturonte nga i cili vend ishte, nga i cili komb ky do t'ishte. Zok i thash, kush je dhe drejt cilit vend flatrat tua shtrien. Unë jam plumb, tha, vitet e mia janë të parandësishme. Toka, qielli dhe deti vetëm janë adeu im. Tokën, ajrin dhe ujin i kam kufit e mi. Prej atëherë kjo këngë ishte himni i miqësisë sonë edhe kur pranverën e kaluar, vllaim shpirtëror Tjanim Efmeti u smurën. Shpeshherë bashkarisht shikonim drejt qiellit, drejt zogjve që fluturonin mbi Ballkan, mbi të cilin sërish paralajmëron tensione etnike, kërstime, luftrash e katastrofa. Më gjash korrik 2017. Në fillim të festivalit, aktori i Europës, që bashkarisht e themeluam duke shpallur liqenin e Prespës si park ndërkufitar europian, ndërmjet Greqisë, Shqipërisë e Maqedonisë, janë erdhi me fuqinë e fundit në amfiteatrën e Resnjës. Ta pranonte kartën e madhe, Ballkani, zemra e Europës. Të mbante fjalimin e fundit, të ftonte zogjt në qiell. Të ishin dëshmitar të miqësisë, e cila nga ai çast u bë shenjë se përjetësia shpirtërore është e mundshme në këngën vllazërore, ku bukuria mund të shpëtojë botën, madje edhe Ballkanin. E më pas, iku në heshtje dhe na thirrri në mira miqve të tij, nga gjithë vendet ballkanike ta përcjellim në udhën e amshuar, në katundin e tij drogomisht i vogël të Kërçovës, në pikën prej ku nuk ka më kthim. Në të vërtet, qasti i ikjes së tij u bë kujtesë ballkanike, një kujtim që do të festohet çdo vit. Me një kartë të madhe, Ballkani është zemra e Europës, e gjota do të mbaj emrin e tij, i dashuri vlla Tjanim. Kjo ishte kurora e shoqërimit tonë shpirtëror nëpërmjet mijëvjeçarit të Ballkanit, e pam së bashku shumë qartë çka solli mijëvjeçari i parë, i dytë, çka solli mijëvjeçari i tretë, kur u njohëm dhe nëpërmjet humorit e lotëve dhedhur në të gjithë vendet. Që pafundësisht i deshëm. Theksohej fjala e emigrantit të vjetër irlandez Samuel Beckett, nga ku ka, nuk ka më asgjë qesharake se sa fatkeqësia njerëzore, thot ai. Dialogu i në fundit të presë të aktorit i Europës ishte se duhet t'i falim Ballkanit së paku edhe 1000 vite tjera që të bëhet zemra e vërtetë e Europës. Dhe ne atëherë si grimca të harruara do ta shohim rehatshëm përgjithësie. Përse vdiset ku vetëm bebzat e syve ikin nga toka drejt qiellit dhe bebzat që dikur ishin tonat, do të mbeten si ngushëllim se nuk kemi jetuar kot në amshim të vetmin atë pa kufi. Faleminderit ambasadorit, faleminderit diplomatit.